Kryeministri Edi Rama mblodhi këtë të mërkur kryesinë e Partisë Socialiste, ku zyrtarizuan afatet për zgjedhjet brenda forcës politike në të gjithë vendin dhe u përcaktua data 21 mars për mbledhjen e Asamblesë Kombëtare. Viti në cilën jemi është viti kalendarik, i cili në zbatim të statutit Partisë Socialiste do të kërkojë një proces zgjedhor në gjithë strukturën vendore të Partisë Socialiste dhe ky proces do të fillojë me zgjedhjet e kryetarëve të organizatave, do të shkojë në zgjedhjen e forumeve lokale të Partisë Socialiste, duke i hapur rrugë thirrjes së Asamblesë Kombëtare në datën 21 mars, një asambleë e cila do të përcaktojë një program të detajuar zgjedhor për Partinë Socialiste. Procesi i zgjedhjeve të brendshme përkon me 35 vjetorin e Partisë Socialiste dhe 12 qershori është përcaktuar si data që do të shënojë përfundimin e tij, zbuloi sekretari i përgjithshëm i Partisë Socialiste. Të gjitha këto bëhen në vitin e 35 të jetës së Partisë Socialiste, 12 qershori i këtij viti, shton 35 vjetorin e Partisë Socialiste dhe gjithë procesi do të kurorëzohet në këtë datë me një rivlerësim të gjithë kontributeve të antarësisë së Partisë Socialiste, themeluesve, kontributorëve, natyrisht antarëve të rinj të partisë. Klosi tha se Partia Socialiste do t'i kushtojë një vëmendje të veçantë në procesin e riorganizimit diasporës, e cila në zgjedhjet e fundit parlamentare ushtroi për herë të parë të drejtën e votës. Mos harrojmë, Partia Socialiste pati një sukses të jashtëzakonshëm në zgjedhjet e fundit nga vota e diasporës dhe kësaj vote ne natyrisht do t'i përgjigjemi. I pyetur nëse Partia Socialiste pret kosto nga çështja Balluku, për të cilën kjo forcë politike refuzoi kërkesën e SPAK për arrestim, Klosi theksoi qëndrimin e shprehur nga kryeministri Edi Rama për çështjet që i takojnë drejtësisë. Nuk involvohemi në asnjë proces hetimor. Kryeministri Edi Rama në mbledhjen e analizës mes qeverisë dhe grupit parlamentar paralajmëroi se marsi dhe nëntori do të jenë muaj të një dialogu të brendshëm me antarët dhe simpatizantët e Partisë Socialiste.